Pjesmarja një grupi kaq të madh, do të thotë që ata janë mirë organizuar, por ata nuk mund ta mbajnë sekretin. Qoftë edhe do zihen për kur të ndajnë pjesën e parave, në fund do kenë hatërmbetje, do ndodhi si problemi me grabitjen e parave në rinas, që deri më sot nuk ka folur akoma drejtësia, por faktet po tregojnë që nuk kemi të bëjmë me përplasje me armë me policinë, po kemi të bëjmë me ekzekutimin nga pjesëtarët e grupit të grabitëve. Pra çka do të thotë? Pra po eliminojnë njëri tjetrin. Pikërisht për këtë arsye. Pra këtu pajtohem me avokatin që shumë shpejt ngjarja do të zbulohet për shkak të marrjes pjesë të shumë personave. Që do zbulohet se avokati bëri, avokati deklaroi, nëse nuk zbulohet brenda 3 ditëve, unë nuk pajtohem me avokatin që ne nuk duhet të përligjim grabitjen e një banese dhe dëmtimin e një e pronarit, qoftë të zotit shtëpisë, qoftë të biznesit, për shkakun pse i mban paratë në shtëpi. Ai për atë që nuk mban, që mban paratë në shtëpi dhe nuk i ka dhënë në bankë dhe nuk i ka deklaruar, duhet të përgjigjet tjetër punë në instancën shtetërore. Por jo të të lutem, mund të dëgjova. Jo të legjitimojmë grabitjen. Unë në fakt për hir të vërtetën nuk kam asnjëherë besim tek policia e Fushkruajs, sepse policia e Fushkruajs asnjëherë nuk ka vepruar ndaj këtu më duket se ra dakord që do të disë pas avokatin që po aprovonte. Shteti shqiptar e kanë nënvlerësuar, kriminaliteti është maksimal në rajonin e Fushkruajs dhe të Niklës. Komisariati i policisë ndodhet në Kruaj. Në një kohë kur ngritja një komisariati policie ta dikton disa faktorë, numri i popullsisë, territori, gjendja kriminaliteti. Po duke patur parasysh se këtu ngacmohen pak. Zoti Premçi, këtu ngacmohen pak. Fakti që avokati thotë dhe ju thoni gjithashtu që ajo është një zonë nxehtë, ti nuk e ke sigurinë maksimale. Ju thoni që policia nuk e ka nën kontroll atë zonë. Avokati me të drejtë thotë pse duhet i mbash paratë në shtëpi, ndërkohë që mund të kesh një sistem më të sigurt dhe më të lartë të monitorimit. Ne nuk kemi ardhur këtu të mbajmë çështjet e fshehjes së pasurisë. Jo, nuk e kam të fshehja. Nuk e hetoj. Jo, tani unë lidh deklaratën e avokatit me komentin tuaj. Avokatit ka vend këtu. Ne kemi të bëjmë me vjedhës dhe me grabitës që e njohin këtë familje, sepse kanë shkuar direkt në katin e dyshe, direkt ku ishte kasafona.